Dashovim se kush është në numrin TS14 në nduar tërkiti të juaj aftojmë vajzën TS14. Na vjen nga Vushtreja, emrin të lutëm. Përshëndetje, unë jam Ermina Mikushnica, vjojmë se të klasës 7 në shkullën Shumë Ude në komunën e Vushtres. Sigurisht të pëlqen këndimi, sot dje në TS14 ke blokuar një numër për të shpallë në televotim. Ne fillimisht po të ndjekim si këndon, e me pas duke këndu me nda se që kam jo thonë në shqiptarve për me mvatu. Falimderit shumë, e ndjekim së bashku, një duar tërkitje. Vajta kalova gjithë kalabrinë, asku nuk gjeta si mam Shqiprinë. Vajta kalova gjithë kalabrinë, asku nuk gjeta si arbërinë. Dyma nushaqe në dorën time, jas gjata njërën arbreshësime. Dyma nushaqe në dorën time, jas gjata njërën arbreshësime. Elum, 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 maca, maca, se unë për ty, se unë për ty, ndale patëm, endalu pak, endalu pak, që shte vërtetë, se zemra ime, se zemra ime jeti vetëm. Votoni TS14, votoni vajzën e cila meriton votën tuaj, sigurisht që edhe kjo, sigur gjithë konkurrentët e tjerë, do tjetë pjesë kësaj gare, kësaj maratonet të votimit, e që me votimin tuaj mund votoni nga gjdo shteti botës për cil të preferuarin tuaj. Për tri javë, ju jeni për të votuar TS14, unë për ty e thash, po ti për veti thash. Unë mendoj se njerëzit do të më votu mua, se jë morë me shpoq talentin tam, edhe besoj se kam u bo një artiste që e përfaqësoj Kosovën. Faleminderit, bravo, një mendim i bukur.